Kandidati për kryeminist, thot Bardhi, nuk është çështje protagonizmi, por çështje përgjegjësie e secilit prej nesh, brenda PD-s dhe përsëris që nuk është vendimarrje individuale, por e strukturave brenda partisë. Nëse më pyet mua, unë do doja që të ishte një figurë që vjen tërësisht nga jashtë politikës. Unë do të preferoja një figurë që vjen nga diaspora, një figurë të pakontestueshme që do të gëzonte besimin e të gjithë strukturës së partisë, thot Gazmend Bardhi. Nuk e kam emrin, por bëj profilin si do doja unë. Edhe Tabaku mund të ishte një figurë e shkëlqyer për kandidate për kryeministre, qoftë për profilin që ka, qoftë për individin që përfaqëson. Ky është qëndrimi i Gazmend Bardhit që është i qartë. Ai nuk preferon kandidat për kryeministre Sali Berishën, por një figurë tjetër. Çfarë po ndodh në PD? Këtu unë nuk mendoj se është punë preferencës. Në politikë, padyshim bëhen dhe për llogaritje. Për llogaritje që kanë të bëjnë me faktin që se ku të çon vazhdimësia e Berishës, pra të çon të garantojë një fitore apo jo, dhe çfarë mund të bëjë PD-ja për të qenë një forcë alternative nesër. Dhe në këtë lloj për llogaritjes, padyshim që gjithkush që merret me politikë, gjithkush që merret dhe me analizë, padyshim që bën ato parashtron tablon në mënyrë të tillë për t'i dalë përpara dhe lëvizjeve jo vetëm të një force politike, por dhe çfarë bën kundërshtari. Çfarë armës ke ti përballë kundërshtarit? Dhe në një farë mënyrë dhe cilat janë ato prioritetet apo themi çështjet e cilat të ose të ulin pikë ose të japin pikë mbi kundërshtarin. Kështu që në këtë kuadër kemi të bëjmë një luftë brendshme që është aty. Zoti Bardhi ka kuptuar faktin që realisht betejat që ndodhi, lufta civile që ndodhi aty, ishte edhe një prej fakti tjetër që tregoi të dështimin në atyre që quhen politikanë nivelit dytë brenda Partisë Demokratike, cilët nuk paraqiten dot, themi, që të marrin përgjegjësitë e tyre, të kishin këllqe për të përballur dhe të për të imponuar një vit të ndryshme, qoftë nga Basha, qoftë nga Berisha. Po. Dhe në këtë kuadër gjithë PD-ja ngeli në vorbullën e një betaje ku ishin vetëm dy emra. Kështu që në këtë kur kemi një gjendje të tillë, kur kemi një themi detashment politikanëve të vijës dytë, cilët nuk arritin dot të shpalosen dhe të tregojnë vërtet se kanë themi ato piketat e liderit. Po. Padyshim që kërkohet zgjidhje të cilat mund vinë nga jashtë politikës. Okej. Okay. Kjo e diasporës shumë interesante. Në fakt ne do kemi edhe qendrimin e zonjës Maltezi. Por pyetja edhe qendrimi Bardhit për ta sqaruar vjen më njëherë pasi u konsolidua çështja e Vulës. Pra, nuk kemi më dilema që Berisha është apo jo kryetari i PD-s apo kush e drejton Partinë Demokratike dhe këtu merr vlerë deklarata e Bardhit. Pse vjen në këtë kohë? Shikon, në këtë studio... Ose qëfar sinon Bardhi me këtë deklaratë? Në këtë studio, ne kemi thënë, pak të mune kam deklaruar që realisht brënda opozitës ka një lëvizje, e cila shkon për te i deklaratave dhe retorikës politike që bënde Basha dhe Berisha. Dhe që kërkojnë në një farë mënyrë dhe një zgjidhje tjera. Dhe që mund t'i japin një pesh tjetër vetë Partisë Demokratike. Sepse, pavarësisht faktit se ne po merim ku vajti Vula apo jo, ende, pavarësisht se Vula është tashmë ke poshtë balkonit Berishës, themi, prapë ende janë të ndarë, nuk është se kjo bëri një bashkim mekanik të tyre. Kështu që në këtë kuadër, deri sa kishim një agravancë me figurën e Berishës, qoftë dhe për çështjen e ngradave, qoftë për platformën që ka ai, pra për vetë berishizmin vetvete, dhe që PD-s i duhet një platformë dhe një imazh krejt tjetër, padyshim që ka pasur lëvizje sa natyrë që jo gjithmonë kanë gjetur rrugën dhe shtegun e duhur për të gjetur vërtet një zgjidhje të caktuar. Duket që gjërat kanë evoluar, evoluar sepse në fund fundit sa më shumë kalon koha, zgjedhjet janë afër 2025-ën. Dhe sa më parë të bëjnë ndryshimet të tila, karakterit, jo identitarë, se identitarë po të njëtët janë, por të karakterit menagerial dhe të figurave dhe të imazhit të ri, pa djetë kjo që mund t'i api një predominancë më të madhe në luftën me Majorancën. Me Ramën, okej. Pasi dihet fakti, do më thënë që edhe Majorancën është goditur shumë gjatë se koha. Po.
Kjo nuk është gjë e thjeshtë. Por majoranca ka një gjë të qartë, liderin e saj. Kjo është ajo që si ndryshon, të paktën deri tani. Jo, nuk ka lider të përjetshëm. Dhe unë prandaj po them, bila, nuk për mua nuk është një çudi që realisht unë shpresoj se do ketë lëvizje shumë të shpejta. Edhe brenda tyre, me paktën nga çfarë logjikoi unë, por edhe nga ato. Me njerë pas protestës, 11 korikot, mund të ketë lëvizje që mund të përshpejtojnë këtë lloj, themi, galvanizimit brendshëm për figurat të reja brenda Partisë Demokratike.